strategji. Cila ndodh një. Mirde? Për me marrë ma shumë vëmendje. Unë pres me... me kriju raport të shëndosh ku gjatë ditve njerëzit mund mu pasunu me na i këshilë saktume. Kupton? E jo me dole, me gjesh ditë raportu, shoko, ky, shoko, e kupton? Edhe më do të me tregu një maturi, jo përshkak moshës, po përshkak që jam njeri i cili kum kalu shumë edhe kum su pe i matmirve, kështu që une jam të emitu të gjithat energjin, kulturen, profesionalitetin e generatave që më kanë dimu mu me qenë i mavë, se une e urejk me thonë i mavë, po sot jëm edhe maj madh që jëm ullë para te, jëm shumë i knaqëm se shtë njerës të më kalzojnë mjë apin dashuri, jëm i gzumë që e kom popull që po reflekton dashuria, po të regohet ajo energji që është në mes populli, vish pak i kena arru e shpesoj që ja u kthej, kupton, për ata unë kom dasht me qenë si një loj ambasadori i vogël i njerëzve të cilët kam vujt gjatë në dhejtave si artist, punëtor, në zonë, student. Kështë pas një strategji, Bek? Pa tjetër. Misioni jam ka qenë me mësu këto gjenerata pas luftës, me mësu që kanë hek babalartë, nanat, familja tyre në kohën kur ka qenë maskeshti, kur s'kemi pas ardhëmëri, perspektiv, pun, vetëm ajri nga ka shërby. Po Beka vesh mos me ndonë që banor të konsideronin gjithë këto histori pak të mërzeshme? Jo, sepse atër ka egzistu dashunia. Se është emitu dashunia me dashunia me gjallë. Me dashunia na me gjallë, po që ako të keqe pej dashunis? Kur që s'ka? Beka në emër dashunis, edhe kjo është e bukur në fundit. Beka, kush do doje ta fiton të këtë Big Brother? Puh, kom të preferit. Kush do doje ta fiton të? E po, ta preferit. Do doje. Shumë i shmejt.